Shpërthen Lulzim Basha, i cili në një bashkëbisedim me gazetarët e cilësoi ligjin e teatrit kombëtar si atentat ndaj pronës publike. Në këto kushte, kreu i opozitës lëshoi një paralajmërim të fortë për të gjithë ata që do të përfshihen në këtë projekt. Sot duhet të jap një paralajmërim të qartë fusha SHPK-s dhe çdo kompanie tjetër që bëhet vegël përmes PPP-ve, tenderave dhe koncesioneve në procesin e grabitjes pasurive publike të shqiptarëve. Nuk ka asnjë shans të gëzoni frutet e një ndërmarrje të tillë kriminale. Nëse guxoni t'i vini mina teatrit kombëtar, t'jeni sigurt që minat do t'ju avëm edhe kullave tuaja me ligj. Në këtë kuadër, Lulzim Basha kujtoi edhe ligjin antimafia. Çdo veprim i fusha SHPK dhe çdo entiteti tjetër do të jetë subjekt i një ligji të amenduar antimafia. Do t'ju fillojmë që ditën e parë të biznesit dhe në bazë ligjit antimafia do t'ju sekuestrojmë çdo centimetër katror dhe çdo cent qindar euro për shkeljet që do t'ju konstatojmë. Lulzim Basha foli për kapjen e të gjitha institucioneve kushtetuese e shumë shpejt paralajmëroi se do të flasë për kapjen e medias në vendin tonë. Në këto kushte, pyetjes për një bashkëpunim të mundshëm me Edi Ramën, kreu i demokratëve, ishte kategorik. Nuk ka dhe nuk ka për të pasur bashkëqeverisje me Edi Ramën.